Në bashkësinë e besimtarve mbretronte një përkim i plot. Askush nuk e quante të veten çka do që kishte, por ndërta gjithçka ishte e përbashkët. Apostujt me fuqi të madhe jepnin dëshmi mbi ngjalljen e Zotërisë Jezus e të gjithë gëzonin nderim të madh. Gjithashtu, askush prej sish nuk ishte skamnor, sepse ata që kishin ora e shtëpi i shitnin e çmimin e shitjes e benin dhe venin të këmbët e apostujve. Atëherë, se cilit i epej aqë sa kishte nevoj. Lavdëroni Zotin sepse është i mirë, sepse përjetshme është dashuria e tij. Le të thot tash Izraeli, Zoti është i mirë, e përjetshme është dashuria e tij. Le të thot tani shtëpia e Aronit, e përjetshme është dashuria e tij. Le të thon tani ata që druajnë Zotin, e përjetshme është dashuria e tij. E djathta Zotit u madhërua, e djathta Zotit me lartësoj. Zotë vdes të jetoj dua, do t'i kumtoj veprat e Zotit. Me ndërshkim të rënd, Zoti me ndërshkoj, por nuk më lëshoj në duar të vdekjes. Guri që e qitën jashtë për durimit ndërtuesit, erdhi u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë, sa mrekulli për sy tanë. Kjo është dita që na adhuroj Zoti, të galdojmë e të gëzojmë në të. Fort të dashur, kushdo beson se Jezusi është Mesia, është i lindur prej hyjit. Kushdo e don prindin, do edhe të lindurin prej ti. Me këtë gjë, e dim se i duam fëmijet e hyjit. Nëse e duam hyjin dhe i mbajmë urdhërimet e tia, dashuria ndaj hyjit është kjo, që ne t'i zbatojmë urdhërimet e hyjit. Urdhërimet e tia nuk janë të rënda, sepse gjithë shkallin për hyjit nga dhëndjen bi botën. Dhe kjo është fitoria që e mundi botën, feja jonë. Kush është ai që e mund botën, në mos qoft ai që beson se Jezusi është biri i hyjit. Ky është ai që erdhi në për ujë e në për gjak, Jezu Krishti. Jo vetëm me ujë, por me ujë e me gjak. Dëshmitari i kësaj gjëje është shpirti shenjtë, sepse shpirti shenjtë është e vërteta. Në mbrëmje po të asaj dite, të parën ditë të javës, ndërsa dyert e shtëpisë ku banonin nxënësit ishin të mbyllura prej frikës së judejve, erdhi Jezusi. Zuri vend midis tyre dhe u tha: paqja me ju. Si u tha kështu, u tregoi duart dhe krahrorin. Nxënësit u gëzuan kur e pan Zotërin. Mandej u tha prap: paqja me ju. Sikur se më dërgoi mua Ati, ashtu unë po ju dërgoj ju. Si foli kështu, u kati mbi ta dhe u tha: merrni shpirtin shejt. Atyre që ju afalni mëkatet, u falen. E atyre që nuk ju afalni, nuk u falen. Por si Toma, njëri prej të 12-ve, ai që quhet Binjak, nuk ndodhi me ta kur erdhi Jezusi. I than pra nxënësit e tjerë: e pam Zotërin. Toma u përgjigj: pa e parë në duart e ti avragën e gozhdave, e pa e vën gishtin tim në vend të gozhdave, pa e shtirë dorën time në krahrorin e ti, kur nuk besoj. Pas 8 ditësh, nxënësit e ti ishin prap brenda në shtëpi, e me ta ishte edhe Toma. Me gjithë se dyert ishin të mbyllura, erdi Jezusi. Zuri vend mi distyre dhe u tha: paqja me ju. Mandej tha Tomës: shtjere gishtin tënë këtu, e që, shihi duart e mia.
ma jep dorën tënde e shtjera në krahërorin tim, dhe mos je njeri që zbeson, por besimtar. Toma i përgjigji, Zotëria im dhe hyj im. Jezusi i tha, pse po më shë, po beson, lum ata që nuk pan e besojnë. Jezusi bërin dërsytën zënseve të vetë edhe shumë brekulli tjera, të cilat nuk u shënuan në këtë libër. Këto u shkruan që të besoni se Jezusi është Mesia, biri i hyllë, dhe që duke besuar të keni jetën në emër të ti. Edilia e parë pas Pashkëve, apo edilia e bardhë, na i shtron si gjithmonë dy leximë dhe ungjillin kuptohet e kësaj së dille. Në leximin e parë të veprave të apostujve, kreu i katët, rreshtat 32-35, shtrohet një çështje që është shumë e rëndësishme dhe vendimtare për jetën tonë. Si ishin të krishterët e parë të asaj kohe? Dhe këtu numërohen tri çështje për mendimin tim shumë të rëndësishme. Një, që ata ishin të lirë prej pronës, ndërta gjithçka ishte e përbashkët, sepse nuk e vlerësonin ma jetën me ata çka kanë, por me ata çka janë. Dhe kjo ishte liria e plotë. Apostujt me fuqinë e Shpirtit Shajt dëshmonin në gjallën e Jezu Krishtit, ndërsa të krishterët jetonin në një bashkësi shumë specifike, shumë të dalluar për i bashkësive tjera, sepse se cilit i ipej aqë sa kishte nevojë. Sa e mrekullueshme ashtë prania dhe dëshmia e të krishterëve të parë me fuqinë e Krishtit të ngjallur. Ndërsa në leximin e dytë nga letra e parë e Shenjonit apostull theksohet se si kush besonte në Jezu Krishtin dhe kush beson në Jezu Krishtin është i lindur prej hyjit dhe nuk jeton më vetëm sipas prirjeve të mishit dhe të gjakut, por sipas prirjeve udhëzimit dhe frymëzimit të Shpirtit Shajt. Dhe dëshmia ndaj dashurisë së hyjit tregohet nëpërmes zbatimit të urdhërimeve. Kush është i lindur prej hyjit i pranon urdhërimet e Zotit jo si urdhërim, por si dashuri. Dhe feja, si pjesa e tretë, është ajo që e mund botën, është ajo që ja jep një mundësi që të jemi në përballim me djallin, me mëkatin, me të keqen, me botën, e cila të Shenjoni e paraqet mishrimin apo paraqitjen e së keqës. Ndërsa ungjilli, si pas Shenjonit, kreu i 20, rreshtat 19-31, ndaj paraqet Jezusin, i cili i përshëndet në zënësit, paqja me ju, sepse janë të shqetësuar, janë të friksuar, janë të mbyllur, dhe ju paraqet duart dhe krahërorin. Ta me thanë, shenjat e mundimit dhe të vdekjes, që tashma janë ba shenjat e dashuris dhe të ngjalljes së ti. Dhe e paraqet njeriun i cili nëse nuk sheh, nëse nuk prek, ka vështërsi edhe të besoj. Dhe pjesa tjetër e cila është po ashtu e mrekullueshme, qortimit që e bën Jezusi, pse po më sheh, po beson, lum ata që nuk pan e besojnë. Ne jemi ndër ata që nuk shohim, por besojmë. Nuk shohim me sytë e ballit, nuk shohim me sytë e arsyet dhe mendjes, por shohim dhe përjetojmë me sytë e zemrës. Ngjallja e Jezu Krishtit është gur themeli i jetës së re në Krishtin, është gur themeli i bijësisë shpirtërore dhe është gur themeli i dëshmisë së Krishtit, e cila është ungjillëzimi apo riungjillëzimi në jetën tonë
në rrethin ton, në kohën dhe hapësirat në të cilat jetojmë dhe veprojmë.